Tekstet rrëfyese. Le kujtojmë për kufizimin për tekstet rrëfyese. Teksti rrëfyes është teksti që rrëfen për një ose më tepër ndodhi të lidhura me njëra tjetrën, ku përfshihen njerëz, vende, objekte dhe situata të ndryshme. Tekstet rrëfyese janë tekste në të cilat rrëfehen ngjarje, voja, përjetime, kujtime të caktuara që kanë lidhje me njëra tjetrën. Për këto ngjarje, mund të rrëfehet sipas një rendi kronologjik ose sipas një rendi të lirë, në varësi të zgjedhjes së autorit. Rrëfimi mund të kryhet në mënyrë subjektive ose objektive. Tekste rrëfyese subjektive konsiderohen rrëfimet subjektive që bëhen kur flasim me miqtë të afërmit për përjetimet tona apo ngjarje të vërteta që na kanë ndodhur. Tekste rrëfyese objektive janë ato tekste në të cilat rrëfehet për ngjarje apo zhvillime të caktuara në gazeta, ku raportohet për ngjarje historike apo raportohet për një mbledhje. Teksti rrëfyes i mirë përcakton kohën e vendin ku ndodhin ngjarjet, protagonistin, personazhet dytësore dhe rendin e rrëfimit të ngjarjeve. Teknikat e shkrimit të tekstit rrëfyes. Gjitha tekstet rrëfyese përbohen nga këto elemente bazë. Një ngjarje shtjellohet mes faktesh, personazhet, mes të cilave edhe protagonisti, një ose më tepër vende ku ndodh ngjarja, koha në të cilën zhvillohen ngjarjet dhe kohëzgjatja kronologjike e ngjarjes. Teksti rrëfyes mund të strukturohet duke pasur parasysh elemente si vendi, personazhet, ndodhja nxitëse, konflikti, synimi, ngjarjet, përpjekjet për të zgjidhur problemin apo për të përmbushur synimin dhe zgjidhja e problemit. Shkruhet një artikull në gazetë që rrëfen një ngjarje të vërtetë, mund të ndiqet struktura me 5 pyetje, e cila ndihmon në përvijimin e një teksti të mirëfillt për shkrues. Pra, në këtë lloj teksti kemi ndërthurura 5 pyetjet të njohura si rregulla e 5W-ve: kush, çfarë, kur, ku, pse. Një ngjarje mund të rrëfehet në mënyra të ndryshme apo me teknika të ndryshme. Një ngjarje mund të rrëfehet duke ndjekur rrjedhën kronologjike të ngjarjeve, që quhet edhe rendi natyror i ngjarjeve. Në raste të tjera, rrjedha kronologjike mund të mos ndiqet dhe rrëfimi mund të nisë nga përfundimi, zgjidhja e problemit, të dhënë më tej ndodhin nxitëse, synimin dhe ngjarjet. Në këto raste, rrëfimi realizohet sipas një rendi artificial, është rezultat i manipulimit të rrëfimtarit dhe nuk përkon me rendin natyror të zhvillimit të ngjarjeve. Rrëfimi mund të realizohet nga këndvështrime të ndryshme. Në vetë të parë, rrëfimtari është i brendshëm kur ai është protagonist ose pjesëmarrës në ngjarje dhe i rrëfen ngjarjet nga perspektiva e tij. Përbri keni një shembull fragmenti të shkëputur nga libri Kujtime i autorit e Qerem Bej Vlora, të cilin rrëfimtari është i brendshëm, pra është rrëfyer në vetë të parë. Në vetë të tretë, rrëfimtari është i jashtëm kur nuk merr pjesë në ngjarje. Ai mund të jetë i gjithdijshëm, gjë që do të thotë se ai di për rrjedhën e ngjarjeve më tepër se personazhet, ose mund të di e të rrëfej aq sa din shohin personazhet. Përbri është dhënë një shembull shkëputur nga shtypi, një fragment i shkurtër në të cilin rrëfimtari është i jashtëm, pra është rrëfyer në vetë të tretë. Në vetë të dytë, rrëfimtari rrëfen duke përdorur i, ju dhe duke sikur i flet audiencës, kjo është mënyra më pak e zakonshme e të rrëfyerit. Në fragmentin e dhënë si shembull për mbi, rrëfimtari është në vetë të dytë. Gjithashtu le të kujtojmë se përdorimi i përemrit vetëror të vetës së dytë njëjës si kryefjalë mund të ketë edhe kuptim të përgjithësuar. Në rast veta e dytë nuk tregon bashkëfolësin, por njerëz në përgjithësi mund të përfshihet bashkëbiseduesi, por dhe vetëfolësi. Për shembull, nuk duhet ti përgjunjesh së keqes. Keqen duhet ta luftosh. Ishte me të vërtetë një qytet shumë i çuditshëm. Mund të ecje rrugës dhe po të doje, mund të zgjatje krahun dhe të avije kapelën mbi majën e një minareje. Karakteristika gjusore dhe stilistike të teksteve rrëfyese. Duke qenë se rrëfimi lidhet me një ngjarje të vërtetë apo të trilluar që ka ndodhur në të shkuarën, foljet e tekstit rrëfyes si rregull përdoren në një prej kohëve të së shkuarës, për shembull, në kohën e kryer të thjeshtë, në të pakryerën e tjerë. Në tekstet rrëfyese vihet re përdorimi i ndajfoljeve dhe i lokucioneve ndajfoljore të kohës, si dhe i shprehjeve që tregojnë kohën, në fillim, në
Pastaj, mendej në fund ose që tregojnë shtrirjen kohore, si për shembull, një kohë të shkurtër, gjatë gjithë muajit shtator, 2 muaj rresht. Gjuha duhet të përdoret në përputhje me rregullat e standardit dhe zakonisht shkruhet duke përdorur një regjistër formal. Nëse zgjiten forma të tjera veç këtyre të përmendura, atëherë kjo mund të lidhet me të rrëfyerin shprehës ose subjektiv. Në përbërje të tekstit rrëfyes, ka thuaj se gjithmonë sekuenca teksti përshkrues që shërbejnë për të përvijuar më mirë kohën, vendin ku ndodhin ngjarjet ose për të paraqitur gjendja shpirtërore të personazheve apo qëndrimet e rrëfimtarit.